Nxënësit e shkollës fillore të fshatit Malikolaj në Vilipoj, ditën e parë të shkollës në vend që të ishin në banga si gjithë të tjerët, kanë mbetur në rrugë pa bërë mësim. Prindërit thonë se një godinë që vitet e kaluara shërbente si shkollë i ka dalë pronari. Zgjidhja që u është ofruar është që mësimi të zhvillohet turnin e dytë në qendër të Vilipojës në një shkollë tjetër, por transporti nga banesa e tyre deri tek furgoni është për secilin 4-5 kilometër dhe për banorët është e pamundur të ecin çdo ditë në orët e pasdites dhe kërkojnë që shkolla të jetë në fshatin e tyre. Ta thonë me pronë Vilipoj, po transport s'ka, janë pasdite. Si është dhjetë mas ditë e fëmija i vogël, këtu ka me bo 5 km në kam. Mas që të lojnë fëgoni, prej ku do në me i morë këta? Dhjetë e bunë se fëmija 5 km në të rarë, shko një fije vënë edhe në shko dimrit, në ku e kese, nuk mune përbalojmë. Si janë kushtet me shkoti? Në jena fshati maj lartë i njësi së administrative. Jena 17 km, nuk e di sa është. Na vujmë edhe për transportin e të nënvjeçares. Unë bëjta shajra prej shkollës i ula në Vilipoj, vetë. I mora të tanë fëmijën e katunit. Se s'ka një stacion ashtë atje, 6 km ullit fëmija dhe stacioni. Unë e kam quë 2 vjetën kopshtë në Vilipoj me transport tem. E si mjetë, a viti 3 me fjallë që janë këto, ta është du të me i quë dhe 2 vjetë tira unë me transport tem në Vilipoj, së mund ja dalim. Është pa përballueshme për ne. Na do bëjmë marrim masën për fëmijët tonë, do paguajmë mësues privat, s'ka rrugë tjetër. Shtet s'ka, për mendimin tim këtu nuk ka shtet. Këtu është shtet vetëm na zhduk prej tonë. Un jam fermer, kam 1200 gren bakti. Un do të shes mëna javë se do të zhdukum. Ka marr fund këtu. Na konkretisht kërkojmë shkollën në këtë fshat. Për filloren. Kundër të mbetën pa shkollë, ton në rrugë siç e shihni vetë se ku janë, me fjalë nuk s'kena si zgjidhje tjetër na vesh. Kjo është zgjidhja jonë to. Po shkolla jonë ta përdesa hapet shkolla në katun. Siç di fëmia në 6 saat të darkë ndihmën se haj sot erë të fije më vonë, po ndihmën vjen 6 saat të darkë. Ka më bëra 4 kilometra natë. Vetë nxënësit që mbeten mes katër rrugëve thonë se kanë dëshirë të shkojnë në shkollë, por nga largësia është e pamundur dhe duan shkollën në fshatin ku banojnë. Quhem Kleandra dhe jam në klasë të 4. Sepse na mbyll shkolla dhe tani jemi këtu. Duam të hapim shkollën tonë. Është ke shkuar në Vilipoj? A shumë larg. Jam në klasë 2, jam Fabiola, quhem Fabiola, kam qef të apë shkojnë këta se këta i kam lërgë, shpine kam qef të apë këta. Po, i kam lërgë atje. Kam kërkoj me i apë shkova këta, se këta i kena lërgë, shpine kërkoj me i apë shkova këta. Ky probleme në zënësit e shkollës Malikolaj në Vilipoj vjon që prej vitit kaluar, por deri më tani institucionet nuk kanë gjetur ende gjune përbashkët me prindërit.